Po thu numra, po thu, s'po thu emra. Do me myllet dhe këta ekranin ti? Ure, po, ku myllet kjo ekran? Pse do myllet kjo ekran? Ku myllet kjo ekran? Kjo është ekran i hapur, por vjen kujtimi, flet. Ure, këtu flasin gjithë, flasin konservatorët, republikanët, socialistët, ekstremistët. Do ta djosh ti tani? Jepi, lëshoje. Ta lëshoje. Lëshoje. Përveç Ylli Rakipit, te ky ekran, po? Të tjerët, që nga lajmet të gjitha, kanë problem. Kanë problem, a? Ti je Tiranës. Po çfarë ti ka je Tiranës? Po ta them çfarë lidhje ka? Të gjithë na quajnë ne si bë pambukur, që nga kohë një kryeministri që bë pambukur. Do mos thuaj ta mamës. Ama unë thash po unë. Nuk i them dot. Qytë kryeministri e vran. Në rregull, ai tha bë pambuk. Tani ti nuk je bë pambuk që më ke thirrë mu këtu. Po ja këtu do të jesh, a më ditën që të vjen mesazh. Po. Nga çdo kush. Që ton, o Deno, kujtimin, shiko. Ti jam 5 vjet do e morësh në emision. Po pse jam 5 jo jam 3 për shembull, jam 2. Se është viti 5. Viti 4 që jam në emision. Okej. Në rregull. Hapësirë publicitare. Pas kemi një listë 86 emra më 96. 96. 5 skandalë. O 10-ën e gazetarëve. Okej. Kthehemi me kujtim gjuzin se interesante është biseda. Edhe ndryshe.